Unë do të kaloja me njerë tek bashkëbiseduesi i dytë, tek zotëri Ubed Gashi, si do të fletë për Molla Jakupin si motivues, po tjesër më lejoni para se të kaloj, duke marrë parasysh që në prezantimet e këtilla ndoshta ja vlen përmend vetëm një pikë shumë të vogël nga ai deti i madh i Molla Jakupi se si dinte të motivonte në veçantë gjeneratat e reja, të tregoj një përvojë time shumë shkurtimisht. Ishte 26 dhjetori i vitit 2005, realizoja emision në radio dhe mustafir kisha të ftuar hoç Molla Jakup Hasipi. Biseduam 2-3 ditë para se të vjen në emision dhe morëm fjalën që do të ketë pjesë atij emision. Dhe pritja e shoqëronte një shok i tij, arriti në emision dhe e parë që pak nuk ishte sikur herave tjera. Nuk ishte i krehur mirë, kur e nxori pallton, brenda e pash një pijam dhe jo këmishi. Dhe me njëherë më lindi kurresh në të sfogjësini në shëndet. Tha dola nga spitali dhe erdha që të realizoj emisionin. Isha ishti në spital dhe kisha pa tjetër se të dhash fjallin të realizoj emision. Por derisa ne mundoheshim, si gjenerat e rej, flasë vitit 2005, ne mundoheshim që mos të realizojmë gjeni një arsye, mos të realizojmë emision, se shumë shpesh çdo javë, ai në atë moment të jep një motiv tje i shëndosh, dhe ndoshta zvjen mërzi dhe një të realizosh emisionin që i bëjmë për hir të Zotit. Kurse ai me lejë nga spitali të realizon emision dhe të kthehet sërish atje. Dhe unë e pyeta arsyen, sepse keni mund të tregoni dhe të realizoja këtë javë vetë emisionin, javën tjetër do të vinte ai. Por tha kështu, ai din tha që nan se ti je llokum. Por jo veç llokum, ti je llokum me ara. Pas sepse ti e ëmbëlson këtë popullat. Edhe unë du t'jem pjesë e kësaj ëmbëlsie që të ëmbëlsojnë popullat. Dhe me të vërtet 12 ditë më vonë edhe dashur Zoti që e mori, ndoshta edhe mërzia ime ishte më e madhe për shkak se ishte një emision me fundit të drejt për drejt, ishte pikërisht si mysafir e emisionit tim. Në shenjë të këtij respekti, sot e kësaj dite, çdo emision i fundit i vitit ritransmetohet po i njëjti emision në radio. Allah qoftë i kënaqur me të dhe me gjithë ata që kontribuojnë, por vetëm si hyrje kur zotëri Ubedi më tregoi se mu personalisht më ka motivuar shumë që të vazhdojmë të ecim dhe të veprojmë për të ëmbëlsuar këtë shoqëri.